do të bëjë një lidhje me një qytetar i cili ka pasur një udhtim interesant, është Migjen Krasniqi, ka udhëtuar nga Jordania këtë ditë, besoj që e kam në Skype, po e shoh tash Migjenin, shpresoj që është duke më dëgjuar. Përshëndetje Migjen. Përshëndetje po popi, e dëgjoj. Po çfarë të dërgoj ty në Jordani, ha? Turizmi, dëshira, ka qenë një plan i kamëshëm për me vizitu. Biletat edhe aranxhimi edhe gjithçka është ka ndodhë në janar, do më thot pa e pas idejnë që do të ndodhë, do të shfaqet kjo virus, do të merë për masat të tila. Edhe kur shkum e datë nën, okej, flitej, dhe gjënim të lajme, po për një javë se di shka ndodhë, u bo shumë seriosi, do më thonë ke veçivon me marë masat, me u këthy ma herë. Në mëndon kemi shku për qefri, me që një grupin 24 personë, shio për në erë së e tjetë. Dhe si ndodhë në fakt, ju atje ishit kur filluan lajmet e para për pandemin, a pati ndikim në turizmin tuaj, a pati riorganizim atje, a pati ndalesa, veçanta, apo... Ajo situata ka dalë pak për kontrolit për qëj, kur një a dy dit kemi shirë në njënë prej vendeve që kemi vizitu në Vadi Rom, që është Shkretir, nuk kemi pas për dy dit asë një loj lidhje me botën, asë internet, asë kur gjo. Edhe kur jemi lidhë, ditën e treta si po i bjend, e pam që situata pas ka eskalu pak, në kanar, sepse gjysma kemi udhëtu nga Tirana, dhe gjysma nga Selanikua, dhe më vjen një email ku të gjitha biletat Athin Tirana anullohen, dhe është dash për një orë ose dy me i ble komplet biletat tjera, me gjithë njëra të ndryshme se si më u këthy, po u menagjua. Ti sa mbetëm, nuk hynim do të Macedonia, ta që kemi udhëtu në Selanik, një natë mbetëm atë, po muj me thonë që kanë bo një punë të jashtë zakonshme institucionet tonë, Ministria Punët Jashtme, Ambasada e Kosovës Macedoni, Syra Ndërlidhës e Kosovës në Greqi, dhe mundësun që ditën e dytë me hynë në Macedoni, sepse kishin garantu që ne do të jemi vetëm transit dhe nuk do të ndalojmë në Macedoni, patëm për cilje të policisë, edhe kështu të arritëm në Kosovë. Pra, edhe një që të këthejemi, ju nga Jordania, tek pasi që u shpalë pandemija, po dhe u vendosën këto ndalesat, u tuat për në Athinë, për të këthyër. Në Athinë... Në Athinë pasaj e kuptua që nuk do të mund të thoni drejt Tiranës, ku i keni pasur biletat, u deshë në shkoni në Selanik, nga Selanikit provoni të një në Macedoni, kjo ka qenë itinerari. Pa ka shumë kjo, po jo, ka qenë një grup që s'ka pas viza Shengen, dhe më thonë është dashmi u blej biletat që në fillim atëre, Tiranë, Athinë, Athinë në zonën transit, dhe më thonë, dhe Athinë aman, dhe atyre ju anullu biletat, dhe unë duke mu bë pak një dosë panike, sepse duke qenë se ata s'kanë Shengen, nuk e dija prej Athinës, e dija që në asë një shtetë të bëjës nuk bëjë dërë, që që anullova edhe atë aman Athinë, dhe u mora biletat, Aman, Stambol, Stambol, Shkop, dhe më dhonë u regullun ata. Ndërka që ne që këshim që nga fillimi biletat Selanik Aman këthuse, ne e përdorëm prap atë bilet dhe ne ngellëm në kufirin Macedoni, Greqi, për një natë. Dhe pastaj kur hynë në Macedoni, pati kontrol shtes, a mundësua në përmjet ambasada, për thëni, pra garantimi që ju vetëm do të kalonit transit në për Macedoni. Më intereson përvoja në kufirin Greqi-Macedoni dhe përvoja natërisht në kufirin Macedoni-Kosovë. Pati diçka të veçantë, pati kontrolat veçanta, apo gjithçka ishte e zakonshme pastaj? Jo, asë nuk përdu se pak në momentet caktume, po shohë, po dëgjoj, po lezoj shumë drama, një farë prire për mi bo gjana shumë keqë, është ko pandemije dhe është natyrshme që kërkush nuk kledhaton, asë nuk jenë siel keqë në kufirin grek, asë në ato Macedon, si është në kanë spjegu që nuk bëhet e mundur atë natë, jemi këthy, kemi pritë, në isërmen me kontaktet të pa funda me ambasadën tonë atje, në kanë thonë që nuk mund të mirën me rastejn individuale, duhet të mblidhemi gjitha ta që kemi ngele ato dhe kanë garantu për 17 persona. Për arsye ndryshme 7 kanë ndru, kanë gjithë biletat ndryshme, bla bla bla, dhe ne 10 që ngelem kemi hy, në ka prit policia Macedonase, në kam përcjel ca makina para, ca mbrapa, dhe ne prej kufirit në kufi pa ondala skund kemi kalu pa nëjë problem. Asë da kanë bo kontrolën shtesë.
as NATO të Kosovës, vetëm se kemi nënshkru deklaratën e vetë izolimit, që deri tani jam kontakt vazhdueshëm me grupet, po e respektojmë, po qëndrojmë shpe, madje unë vetëm dho prej frikës mos, sepse se kërësim po, po e, po i ruaj prindrit. Saktë, saktë kjo. Mirë, faleminderit shumë që këndoam me ne këtë eksperiencë, Mizhen. Ishte kënaqësi që të patëm drejt për drejt tek zyra ankesave. Ishte Mizhen Krasniqi.